Vëmendja vazhdon të jetë te Big Brother VIP Albania 4 dhe ish banorët e shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Le t'i hedhim një sy personazheve që kanë fituar më shumë ndjekës brenda kësaj jave. Në vend të pestë, për herë të parë renditet Gjesti, i cili këtë herë rezulton me humbje. Nga 610.000 ndjekës, Gjesti ka humbur 1.000 ndjekës dhe tashmë numëron 609.000 ndjekës. Rozana Radi nuk ka pësuar asnjë ndryshim nga java e kaluar dhe numëron sërish 469.000 ndjekës. Në vend të tretë renditet Egli Tako me vetëm 1.000 ndjekës të shtuar. Nga 361.000 ndjekës, Egli tani ka 362.000 ndjekës në Instagramin e saj. Gerta Gixhari, nga ana tjetër, ka fituar plot 12.000 ndjekës. Nga 108.000 ndjekës që numëronte javën e shkuar, tani ajo ka 120.000 ndjekës. Në vend të parë, edhe për këtë javë, renditet Loredana Brati me plot 13.000 ndjekës të shtuar. Nga 149.000 ndjekës, ajo tani numëron 162.000 ndjekës në faqen e saj. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.